duhet t'i vi fundi milionerve të pasuruar në kurrezit të qytetarëve. Pra komuna duhet t'i kthehet qytetarit. Cila do të jetë shtytja që ata t'i japin votën Korabit? Dëshira për të marrë përgjegjësi për krijimin e vendeve të punës. Kjo mundësi nuk është dhënë në lidhjen demokratike. Apo kandidon familja Pacolli në zgjedhjet komunale në Prishtinë apo po kandidon Korab Sejdiu për kryetar të Prishtinës? Burimet e gabushme ndoshta. Më është ofruar të jem në listë, po jo barci listës. Nga momenti që ne hym në komunën e Prishtinës, ne ndalojmë çfarë do ndërtimi pa leje, do të thotë fokusi jam i vetëm do të jetë Prishtina. Nuk mundesh më majt më shumë se në vend punë dhe me qenë kryetari i. Personalisht ku pata votu Bojsa Mustafa 2007 në hera parë dhe fundit. Është.